Amanetja që Rembej Vlorës përmbushet pas 50 vjetësh nga vdekja e tij. Eshtrat e personalitetit shqiptar të mbuluar me flamurin shqiptar janë vendosur në kaninë të Vlorës, aty ku ndodhen të parë të tij. Një ceremoni zyrtare zhvilluar mes ditën e së dielës në fshatin Kanin për rivarrimin e Qerembej Vlorës, diplomatit, politikanit dhe personalitetit të shquar të letrave shqipe. Vajza e tij dhe të afërm të familjes Vlora kanë vlerësuar kthimin e eshtrave. Në emrin tim edhe në kujtim të Gjergjaj Kirimit, do t'ju falenderoj të gjithve që marrët pjesë në këtë orën kaq të shenjtë për neve. Më herët në shtëpinë e Vlorajve pranë sheshit të flamurit janë bërë omazhe për nder të tij. Në ceremoninë përkujtimore merrnin pjesë përfaqësues nga presidenca, qeveria, princi Leka Zogu, familjarët e Qerembej Vlorës, si dhe nipi Ismail Qemalit, i ardhur enkas nga Italia. Për familjen tonë është një moment mjaft i rëndësishëm që do kujtohet, që ne do ta kujtojmë brez mas brezi. Mars të 64-s ndoshta edhe nuk mendoj që do arrijë kjo ditë sepse vendi ishte akoma nën diktaturë dhe është një pritje shumë e gjatë dhe ky prandaj dhe emocioni është akoma më i madh. Diplomati dhe politikani mençur e Qerembej Vlora është ndarë nga jeta në vitin 1964 dhe u varros në Vjenë të Austrisë. Eshtrat e personalitetit të shquar u kthyen atje pas kërkesave të familjarëve dhe një vendimi të Këshillit të Ministrave të 7 marsit të këtij viti. Pas 70 vjetësh nga largimi i tij nga Shqipëria, Qerembej Vlora tashmë pret pranë të afërmve të tij në fshatin Kanin të Vlorës.